roli i tyre do të jetë klishe, ata verbërisht, pa analizuar, do thonë pa tjetër duhet të përkrahim referendumin, sepse referendumi është mjet që të shpije NATO. Do thotë duke mutuar ta mbulojnë realitetin se si shkohet deri NATO. Ata na thonë do të shkojmë NATO, ndërkësh nuk na tregojnë mirëfilli rrugën se si dhe sa do zgjase kjo rrugë. Jo rastisht përmes këtyre premtimeve, paraqitjeve pompoze, vite ne mashtrojmë si që është rasti me gjuhën, si që është rasti me hapjen e pikalimave kufitare mes shqiptarëve, vetëm thojnë ne do të hapim këtë kufi, ne do të zyrtarizojmë gjuhën shqipe, vetëm premtimet kanë mbetur në korniza të kohës së ardhshme. Njëjtë do të jetë edhe çështja e integrimit në NATO. Ata nuk do të merren se ku po mbetet identiteti jon. Ata në një farë mënyrë tani e kanë mundësinë që edhe ta akuzojnë kryeministrin e Maqedonisë. Ta akuzojnë me zyrtarizimin e gjuhës shqipe, jo vetëm avancimin, zyrtarizimin edhe të sqarohen disa çështje rreth identitetit. Se mjaft më ishim shifra. Do thotë cili është identiteti jot, Maqedoni, unë quhem 20% shqip. Ne nuk jemi shqiptar. Ne jemi bashkësia 20% shqip. Ndërkësh në anën tjetër, pala maqedonase ndjet e kërcënuar vetëm ku e theksova pak më herët për një mbrapashtesë. Ata sërish do të jenë maqedonas. Po fundja maqedonas verior, prapë do të jenë maqedonas. Ne çfarë do të jemi? Dhe pavarësisht se të gjithë duam të integrohemi në NATO, nuk duhet harruar faktin se identiteti është diçka e shenjtë, është diçka madhështore. Nuk duhet anashkaluar, sidomos në këtë rast, marrjen edhe me çështjen e identitetit. Ti sqarojmë të merremi vesh brenda para se të shkojmë jashtë.